tjetër, Esselamu alejkum wa rahmetullah, a e kemi obligim t'i falim namazet, kaza, që i kemi humbër në kohën e xhahilijetit, Allahu na udhëzoftë. Wa alejkum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Ne kemi shpjegu edhe në derset e kalume se kushdo që nuk falet është kafir. Kushdo që nuk e fal namazin është kafir. Dhe çdo qafir që hin në islam nuk është i detyrum me i kompenzue ato të cilat i ka lëshimet që i ka pas përpara. Domethënë kjo është ajo që e, e mendojmë e besojmë në bazë të argumenteve në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo për neve. Po, a muna me thonë edhe ndryshe po. Ne mendojmë se lansi i namazit është kafir dhe kushdo që u pendua, s'ka nevojë me përsërit namazet. Ata të cilët mendojnë se lënia e namazit nuk është kufër, duhet me thonë xhematit vet krejt çka s'keni fal prej kur i keni pas moshën madhore, krejt duhet me fal. Tani këta s'i falin as këto që i kanë as ato edhe mbeten pa fal hiç. Allahu a'lam.